Përshëndetje, ju informojmë për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët të fundit. Tirana vazhdon të jetë vatra kryesore në vend me një numër të lartë të rasteve ditore të konfirmuara pozitiv me COVID-19. Në të gjitha zonat e tjera në Shqipëri, megjithëse janë kryer testime, rezultojnë për të dytën ditë radhaze pa raste të reja. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 225 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 26 raste pozitive, të gjitha në Tiranë. Janë testuar në total gjatë 24 orëve të fundit 73 personel shëndetësor, nga të cilët 12 kanë rezultuar pozitiv. Janë mjek, infermier dhe sanitar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, të gjithë fatmirësisht pa simptoma. Në total, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë konfirmuar 20 persona të prekur, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të rastit të identifikuar 3 ditë më parë. Vazhdon hetimi epidemiologjik i rasteve të reja. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 24 pacient, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë të shëruar 11 qytetarë, duke çuar në 823 numrin e të shëruarve që nga fillimi i kësaj epidemie. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 15.000 testime molekulare dhe serologjike, ndërsa numri i rasteve të konfirmuara pozitiv në të gjithë vendin është 1076. Prej tyre mbi 76% janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 220 persona aktiv, kryesisht në Tiranë, në Durrës dhe në Kruj. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale jufton qytetarëve të tregohen të kujdesshëm, duke respektuar distancimin fizik dhe higjienën personale. Ju lutem, nëse keni shenja klinike, telefononi numrin e urgjencës 127. Nëse kërkoni këshillim psikologjik apo informacion në lidhje me COVID-19, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.